Seria e re e Galaxy Fan Edition është lançuar vetëm pak ditë më parë, dhe ky që kemi sot në duar është modeli i parë i kësaj serie. Samsung S20 FE gjendet nga ky moment në çdo dyqan One. Ironisim këtë review duke folur fillimisht për dizajnin, sepse sigurisht është gjëja e parë që bie në sy. Fan Edition vjen në ngjyra nga më të ndryshme, por ne sot zgjollëm versionin që na pëlqeu më shumë, dhe është pikërisht ngjyra Cloud Navy. Në rast se do të bënim një krahasim me Galaxy S20, siç mund ta shikoni, S20 është me një material xhami, i cili sigurisht ka këtë pjesën e shkëlqimit, ndërkohë që S20 Fan Edition vjen me një ngjyrë mat. Dhe në këtë rast mendoj që është një avantazh, sepse sigurisht është më tërheqës, më klasik, është më pak i rrëshqitshëm nga dora, dhe nga ana tjetër edhe në rast se rastësisht ose gabimisht shkaktohet në një gërdishë në pjesën e pasme, nuk është aq e dukshme. Ekrani në S20 Fan Edition është 6.5 inch AMOLED me një refresh rate për 120 Hz dhe është një ndër opsionet që Samsung krenohet më së shumti dhe që ka arritur ta mbajë edhe në këtë seri të re. Në ekran kemi një kamera selfie e cila është në formën e një hole punch. Ndërkohë që në pjesën e pasme kemi të vendosur 3 kamera, 2 janë prej 12 megapiksel dhe është kamera parsore dhe ajo ultra wide, dhe një tjetër e cila është 8 megapiksel që shërben si kamera telefoto. Dhe meqense po flasim për këtë kamerë, ajo ka aftësinë për të bërë zoom 3 herë me një zoom optik dhe në mënyrë digjitale 30 herë zoom. Ndërkohë kamera selfie që përmenda vetëm pak momente më parë ka një rezolucion prej 32 megapiksel. Të dyja kamerat kanë aftësinë për të zhvilluar video në formatin 4K. S20 Fan Edition vjen me procesorin Snapdragon 865 dhe me sistemin Android 10 UI 2.5. Përfshin një RAM prej 6 GB dhe një memorë të brendshme prej 128 GB. Ndërkohë, bateria ka një kapacitet prej 4500 mAh dhe aftësinë për të karikuar në fast charging në 25 W. Nëse personalisht do të bëja një krahasim midis flagship-ve të Samsung me S20 Fan Edition, ka disa gjëra pozitive dhe negative. Pozitivja është fakti që Samsung ka arritur që te kjo seri e re të ruaj të gjitha parametrat e një smartphone flagship, sidomos në rast se flasim për ekranin me një refresh rate për 120 Hz. Dhe kësaj gjë i shtohet edhe fakti që çmimi është shumë herë më i ulët sesa versioni flagship i Samsung. Gjë e dytë pozitive që besoj do të përkrahet shumë nga të rinjtë dhe do të pëlqejë shumë, është fakti që për herë të parë në një Samsung, kjo seri është e mbushur me ngjyra nga më të ndryshme, që ju mund të zgjidhni sigurisht ato që ju pëlqen më shumë. Dhe nëse vrasim pak tani për anët negative, gjithmonë duke e krahasuar me modelin flagship të Samsung, gjëja e parë që do të përmendja është ekrani dhe dizajni i tij me këto korniza të cilat janë pak të dukshme dhe besoj se Samsung mund të bënte një punë më të mirë me këto korniza, që të ishin sa më pak të dukshme. Dhe së dyti do të përmendja kamerat, të cilat sigurisht kanë një cilësi të kënaqshëm, por jo aq të mirë sa cilësi i Samsung S20 flagship. Samsung S20 Fan Edition mund ta gjeni në çdo dyqan One dhe gjithashtu mund të blihet edhe online në one.al. Gjithashtu, ky smartphone mund të bëhet i juaj me pagesa mujore në rast se ju jeni një klient i planeve Ndiq.